Viti i brisht është ai që muaj shkurt ka 29 ditë, ndryshe njihet edhe si viti i trisht, por për Arencin dhe Erionën muaj shkurt me 29 ditë, do të thot begati. Këtë çift nuk feston ditëlindje një herë në 4 vjet, por për vjetorin e martesës. Në shkurt të 2016-ës, ata u bekuan me fëmijën e tyre të parë. Muaj i shkurt nisi i mbarë për ne me lindjen e djalit ton dhe mënduam ta mbyllim po ashtu me datë 29 me celebrimin e martesës. Pas 4 vitesh, ndryshe nga të tjerët, ata festojnë për vjetorin e tyre të parë. Çifti Çela, kur bën balancin e jetës në këto 4 vite, rezulton që kanë shijuar një martesë të lumtur. Ata janë rritur në profesion, gjithashtu kanë arritur të kenë dhe një shtëpi të tyre. Me ndryshime, djali është rritur. Neve akoma më të lidhur me një tjetrin, më të bashkuar, më të lumtur për uraganin e vogël që kemi në shtëpi. Shpresojmë tani domethënë me ndryshime akoma më të mëdha, se përderisa festojmë mirë 4 vjet, me ndonjë gjë më të re, më të bukur akoma. Eriona tregon planet që ka për përvjetorin e dytë. Ajo uron që të jetë po kaq i harreshëm sa i pari. Mbas edhe mendoj një bebush tjetër tani me këtë 4 vjetorin e ri, shikojmë. Dhe urojmë të gjë. Me përvjetorin e dytë. Me përvjetorin e dytë. Me dytë, po, po, e sakë. Planin për sonte kemi? E kam një surprizë. Pra Rencin kjo është një datë e veçanta, ja këshillon dhe çifteve të tjera, që lidhjen e martesës ta bëjnë më 29 shkurt. Është goxha ekonomike, ja këshilloj të gjithëve, sepse gjërat e bukura edhe botërori europiani bën njërën 4 vjetë, ndaj edhe për të kursyer, edhe për të gëzuar akoma më shumë, sesa ta bësh vit për vit, më mirë një 4 vjetë.